Pas eliminimit nga policia të 62 vjeçarit që ushtroi dhunë mbi bashortin dhe djalin dhe më pas hapi zjarr ndaj efektivave të policisë, ka reaguar ministri i Brendshëm Taulant Balla. Sipas tij, policia e shtetit zbatoi ligjin, ndërsa apeloi që çrënjosja e dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje është një detyrë kryesore. Mirënjohje forcave Renea dhe atyre të drejtorisë vendore të policisë Korçë për kryerjen e detyrës gjatë gjithë natës së mbrëmshme deri sot në mëngjes. Normalisht, edhe në kushtet të kërcënimit për jetën, sepse thirrjeve të policisë së shtetit, shtetasi që kërkoi të ndaloi ju kundërvu me përdorimin e armës ndaj policisë. Në këto rrethana, përcaktimet ligjore janë të qarta dhe policia e shtetit zbatoi ligjin. Dua të siguroj publikun se çrënjosja e dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje është një detyrë kryesore. Çdo grua, çdo vajzë duhet të ketë besim se telefonata e saj tek policia është vendimi i duhur që sjell çlirimin nga makthi dhe fitoren e ligjit mbi padrejtsinë dhe dhunën. Ndërkohë, lutem mendimin e regjisë ndjekim edhe një herë sinkronet dhe deklaratat e banorëve të zonës, dëshmi këto të marrë nga kolegu Xhelsi Shkëmbi. Ore, është 11 natës. Si s'më thanë, ata që janë në afër, kështë nga ditë të soqen me ti, për të bimë me qytë të armës se kishtë. Pasaj filmara, nga ditë të qëmë që ka pasur shqecime në përpara, ka pasur shqecime, me ndore. Po, po bërë 60 vjetë përpara, po si ishte mire bukë, po si ishte bërë të... Shqecimi fundit ka qenë tashi në fund fare, po si që ka pasur dhe me të birin, lose ku marë, drogë, nuk e di, nga tjilë. Në shumë se cime t'i ka pasë nga i bilë. Me tërë fshatë nuk mirë ishte. Kishte që edhe ku ishte ishte më mendorë, nuk do fiste gjende kësu, për zbende sa ma tja. Nuk, ka që njëri i shetë kësu gjende. Kishte ardhur në një policia? Ja, asë kishte patur problem për policia, nuk. Ja, la gjetonë e repashin do së njëtë tjilë. Këjmë duke nga Berasti, një fshatë në nga. Nga pa thodës këtë mirë. Po, zhurëm të gjova, mirë shtenë teke, teke, zhurëm teke, tre zhurëm a dyshe, një teke prapë, më duke s'kur qenë janë nëndë. Isha larkë në distancë, unë thashtë ishte në zhurëm la marinë, në zhurëm, në në punim që bëjmë të mekanikë. E njëkni? Ramiz Musolari? E njëkni? Se, se. Ndërkohë do të vijojmë me tjera zhvillime, pa dyshim, kemi kolegun Xhelsi Shkëmbi, cili do na sjellë të rejat më të fundin, në thoket, ngjarje të tjera dhe dëshmi të banorëve apo të afërmve të viktimës dhe të personave plagosur.